Ajo e ka veç banjën, ajo e ka krejt livin edhe raftet i fshije. Thash, ti e di që jo me barabar për atë, jo se e di qa për atë. I përzim punët me inatë. Kush? Nuri. Që nga, në që e para, o që. Se ka për detyrë t'i laj enët, do në ekstra. Po, thash, a dush ekstra punë bësh? Po, thash, laj enët, që i kishin lënë grumull i kishin lënë, po. E thash, i laj të enët, ne t'i heke pe aty, po, po. Thash, mos u bani, a këty nga sa ja kom lënë veç mëngjesin. Nga sa i tjetrës ja kom lënë veç banjën. A gjithë? Hapi dritare t'i shof, e dish bjeri këtu t'i shof si heqesh. E di, e, pa e seri, e ka marrë shëtitën atë për parës, pe anë anë, ta shof dhe me ke kanë. Kom dalë në punë në Ja, tu gjasme. punu. Ju ka vy një muj me mësu këtë sistem. Që? I kam lënë zbutën. Po të zbuta janë me çfarë zbut me ujtë nxehtë duhet? Nuk ishin zbuta, i lash zbutën. Qu, hequ për që aty i lajun e, hec. E kjo, do të mu zbuta? Po e lash zbutët. A ne s'kime, jo, s'kime hangër bukën tem sot. Edhe nuk tha njëri që Ti ta lash s'kime ti. hangër bukën tem sot. Për deri se se lanë qatë filxhan. Pa më rak S'po se vjen as marre. nuk dua me hatër. Për derisa po si vësh kështu. S'po të vjen marre, mos me lani gotë. Ti as nuk e din se si ishte ajo gota një Ej, radhë ore, parë, kom edhe pi, radhë dytë, lutem kom shihe pi punën çaj me tënde, këtë mos u gotë. përzita Kom unë. pi çaj me këtë gotë. Cigaret ishin. Ku cigare? E do të mos but cigare, a? Po ishte e fortë se ishte me sheqer. E, bre, mos bë, mos më bë filma këto O, Tarzan. Nur, të lutem, shife drejtimin do se s'ta njeri me i lata, se i zbuta unë për t'i Dora me la bu bukën, ti shikaj mirë. Qyra, pse qysh bëhet Në rast se të duhet ndim, ta kishe kërku ndihmën, po jo të bësh filma si Po, kur po, ta kam thash, bërë me dosh qëllim. me ljo. Po me qëllim e ke bo, po se pranon. Ajde, vazhdo, se di që do të më nxjerr këta muhabete boshe. Po, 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 muhabete Pas ka të ngel tua. me të bë unë ty me qëllim të punë të shtëpisë. Nuk jam unë i kapaciteti ulët me marrë. Po, e kena po. Nuk jam kapaciteti ulët E me kena marrë me po. muhabetet si merresh ti me punë të O, shtëpisë. sa e ulët jeti me këshyrë. Me një onë, kështu. Shmos mos sjell në për kuzhinë, haj, i ka di. Unë sillem kur dua unë, si dua unë, se kam urdhër nga Big Mama. Jo, Dhe në unë te sillem. kuzhina se ki. Po, e kam shumë E mirë. ke kry kuzhinën. Nuk e din ti, e din Big Mama. Kuzhina tha, veç kam i lo end, edhe kur gjë kërkujna. Nuk e din ti, e din Big Mama. që ka Kallzoj thënë mu. Big Mama mu. Po. E posh, e mora vesh. Shumë ke marrë vesh, asnjë gjë s'ke marrë vesh. E, Po bre, Shko pyet e një më saktë dhe ke për ta e marrë vesh veta. saktë. Zero e ke pyet. Ta kishe pyet tamam, s'do kishe thënë këtë që the tani. Shumë paska, për she qëre? Po bën si ata, kunata Qëre, të këqija qëre. të shtëpisë. Nuk u lo, qëre tepsia? Sa paska pas nevoj për me hek? O, Nur, se s'kam nerva të merrem tani. O, gënjeshtore. Hajde, O, gënjeshtore. Qefi joti ma me u kap me punë O, të shtëpisë. gënjeshtore. Se s'kemi çfarë me u kap tjetër. O, gënjeshtore. Qëre por zotit të ke po pret me shkri. O, zoti ma. Është e lame tepsia. Të shtëpisë. E lame është tepsia. S'ka të bëj këtu me... Do me marrë vëmendje me detajet e punëve të shtëpisë. Së vjen more. Po s'ki fajti, për tjetër punë je, si je për këtë punë. Po, s'jam se unë bëj punë shtëpie. Po, valla, pe di. Aq sa di, aq po bëj. Po e dina. Shyqyr që e din Profesion- pakën mos u anko, mos mbaj pritshmëri për diçka që e Profesion din. tjetër sen kite. Mos mbaj pritshmëri për diçka që e din. Oh. sa mrapa je e qikë. Ke ngel ti me më tregu mu se sa mbrapa jam. O, sa mrapa, jo për ato punë për para je, veç tjera onë, ma të mërshme. Për cilat punë jam para? Se logjika jote çmume ça s'nxjerr nga goja. Ça s'nxjerr goja, interesant. Vetëm se je në nominim, se kur dalësh nga nominimi, atë ta shohim a do sillesh kështu, a nuk do sillesh kështu. O, e ke bo, e ke bo bajat këtë fjalë. Po. Bajat e ke bo këtë fjalë. Realiteti jot, realiteti jot është bo bajat. Bajat, o, po e realitetin tënd ma mirë. Realiteti jot është bo bajat. Ma mirë mëso realitetin tënd ma të mençme. Ma të mençme mësoje realitetin. Se mësoje realitetin që s'ka të bëj. A s'ke nevojë me u marrë me realitetin? Mësoje diçka tjetër. Fiksimi jot me u marrë me realitetin. Hapi sytë jetë, po bre, s'po muj me flejt natën, a i ke po? Nuk ka nevojë për këshilla nga natën po rri tu t'kqyrë. Për jetën Të natën po rri tu t'kqyrë ty që po bën Alba. Nuk ka nevojë. Oh, me dy fytyra. As nuk vlen fare. Oh, copy paste fjalë të hitit. Me standarde dyfishta. Ti ose e ndro pllakën kështu, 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 ose je e pamoralshme, ose Ja kush foli për kopjimin, ndërkohë që ti je para që kopjon. Ose kështu, pse me kopju une u doft me hyp traktorit. Ja ku e bëre. Me hyp traktorit u doft. Ja ku e bëre, Po. faktet flasin vetë. Po, po. Ti shihi më mirë punën që e ke ti bosh, Po. se sa të merresh me mu. Po, me ty ka më marrë, qëto, se po më shkon puna më shumë. Më këqyri çfarë pastërtie, çfarë fshime je tu bo, që që çfarë fshime je tu bo. Veç më mas pari çfarë fshime je tu bo. Për zotin se je tu bo si ata kunatat e këqija të shtëpisë. Po bash kunatat e të shtëpisë, po bash nuse e që s'din sen, do me thonë je. Po. I shkreti vlla jem që të ka marrë në këtë shtëpi. E po do të me të majtë me zërë. I shkreti vlla i Se jot. s'kem ndryshe. Po masi më the kunat. Po Je tu thëm, bo si kunatat i e këqija të shkreti shtëpisë. vlla jem që të ka marrë grun në shtëpi tonin. Mirë, mirë, vazhdo plan programin. Që nuk din sen, veç Po. me flejt në krevat. Sen s'din. Po. Ish. S'kam thënë unë ndonjëherë që di. Unë po të kallzoj që s'po di. Nuk kam thënë unë ndonjëherë që di. S'kam Jo, thënë ke në thonë unë e di me bo bukën, ke thonë unë e di me bo buk, ke ja, thonë po unë bo i ke bukën. thonë limit, unë e çdo herë fshit e shtëpia, unë e shumë e maj pasër Po qa duhet ty që kam folë unë me limin? Po, pse po rren që ti s'ke thonë kurrë që unë Po qa duhet ty që kam folë Se unë me po limin? rren, se po Po du unë rren, gënjej, po du i them se vërtetën, ti po qa ke? rren, se po rren, A, sa se vite po dritë të lem larg je ti. fytyra. Sa vite dritë larg je ti? Se po rren, o, sa afër je ti, moj qikë. Ke ngel me u kap aty me Po, gënjeshtra. bre, kom ngel, që të të ti kom ngel, shyqyr që të ti kom ngel. Shyqyr që po kam e kanë më marrë, se di qysh shkajke. Hajde se të shohim mbas nominimit, si do A, sillesh. edhe mas nominimit njëjtë kom e ta bo. Me marrë vesh që me ty kur farë Tani për punën ati ke për ta bo njëjtë. Qysh? Se ta thash në sy, Jo, kam marrë me ti puth që kom. ke ndryshu para nominimit. Edhe ata janë fakt. Gjitha i ke dëshmi me kamera, Po. me incizime, me çdo gjë. Me çdo gjë, me kamera, me vërtetime, me çdo gjë. Dhe ke qenë Jemi vetëm të me jetu me bo krejt debate, kamerat, ke qenë me bo debate, debate, me debate, keqinterpretu me gjërat. keqinterpretu Jo, gjërat. realitetin që po ndodh. Realiteti që ndodh. Realiteti i Albës. Alba ma e mira. Bravo të qoftë, Alba. Ne o zot që sjell. Ti e ma e mira, nështë ta gëzosh pak. Ti e ma e mira. Faleminderit shumë, nuk më duan komplimentet false. Oh, çfarë komplimenti persona merr ti fals. loçk, veç merr një kompliment Nga që je persona që vetëm kur futen në shumë nominim ndryshojnë tërhek se raportin. shpirt kur t'na këshyr me sy. Po më tërhek edhe mu. Po tut na prej vetës. Shumë faleminderit, po s'duhet. Shumë faleminderit. Ha? Të e bo mëngjesin jam unë. A e din sprejin e pluhnat, bile ta mësoj. Mere sprejin e pluhnave, fshi pluhnat. Se nuk fshihet ploni me ujë. Mirë, po mirë. Vetëm kollë. Mere masi s'ke pastru kurrë te shpia, se ti as vetën s'e pastron. Mere. Qe ku është ngjyrë kaltët ai sprej. Mere, se ploni me ujë nuk fshihet. Po, fshihet shumë mirë. Se ti ke thonë që nuk e kam problem nëse mu mëson dikush. Bine, mere, se ploni me ujë nuk fshihet. Po, fshihet shumë mirë madje. Po, po, fshihet era i vjen përq tani. O, zoti, e ke nivelin e bisedimit shumë ulët. Shumë. Vjen keq. Ti je shumë e lartë. E ke shumë ulët me këta që po i bën. Ti je shumë e lartë. Po mos i harro që s'kam për... Ti je shumë e lartë. Po flas më. Ah, po më kërcënon, a? Wow, sa bukur. Kërcënimet e tua të bukura, Alba. Ha, se kur dalim jashtë, qa ki me m'bo, Alba, ha? Ha, të dibile qa ki me m'bo jashtë kur dal. Aha. O, larg je asaj pune ti. O, e qikë. Kush foli njëherë për kërcënime? Ti! Ti, nale gojën se e pe që je tu sharru. Mendjen e ke vetëm te kërcënimet, E pe që je tu sharru dikun ku s'duhet. E pe që u ngute me fol. Edhe që ta dish ti, kërcënimet edhe ata gjëra nuk bëhen për njerëz që merren me muhabete të dobta dhe të thjeshta. Ti veç më kërcënove, se e nale gojën e s'po të vjen marre. Nuk Po ka ato nevojë me kërcënime po të kërcënu ty. kallzon ura këtu që as qërpiku s'i livrit. More Nuk ka vesh. nevojë me të kërcënu ty se nuk kërcënojnë njerëzit. Piku nuk kom livrit mu për kërcënimet tua të dobta. More vesh. Jeta reale, nuk merren me kërcënime për njerëz Jeta dobët, reale, mos edhe më për pështy si jam fakte te bo dobta. brumin, mos pështy si jam te bo brumin, ika Në tje. jetën reale nuk merren kërcënime për njerëz dobët, edhe për fakte dobta, me gjërat e dobta s'm livrit që merresh teje ti. që ti më kërcënon mua. As More nuk vesh. merren ata njerëz me ty. Tjera herë mos e Për nal fakte gojën, dobta dhe me njerëz vazhdoje. dobta. Vazhdoje tjera herë. Për As këtë për muhabetin njerëzve si tu të kove nuk nuk tut ty. na unë se çka Nuk mujnë me kena bo, atë more lloj vesh. niveli që me Ti marrë je niveli kërcënime, ult, a di me çfarë? fakte dobta Ti je edhe me niveli nivele ult. dobta. Ti je niveli ult që e Ti ke lën shajt edhe familjen dhe në asnjë moment s'ke pas Bravo. kërcënim prej meje. Sa, a ke marrë ndonjë lajm ti për familjes? Që me pasën kërcënim di. për familjes? Po s'ka nevojë lajm, kurse e bën A para ke pas? syve të mi. E bëj, ashiqare e bëj. Po bëj, kurkush ja, nuk mirë të ka që e sho. pranove. Po kurkush nuk të ka sho. Mirë që e pranove. Po, me dasht me të sho e bëj. Mirë që Nuk e i tut na pranove. njeri gjallë, hiq. Po, Sot jam gjallë unë e marr frymë, njeri gjallë s'i tut na une. po. Unë realitetin e foli. Shko fry muhabete tani, si të Po, kombinojnë po, ty. po, vrejet, Se këtë e bën ti. vrejet. Kur luj njerëz me ty qysh dojnë, hyp se të vrava, zryp se të vrava, qa që ki menti? Ja, që kapacitet ki për vetën tonë ti? Ti gjërat e bukura që i ke në jetën tënde, s'ka nevojë me mu. Oh, gjërat e bukura, oh, që ti po mi din mu gjërat e bukura të jetës teme. Oh, Këshille ke për meje. lëm, uh, këshillat mi marrë për te, unë e qëtash, shkoj, S'ke këshillat nevojë e me u tua. marrë me një njeri që se pëlqen edhe që Uh, se don. këshillat e tua. Shife drejtimin tënd. Uh, këshillat e tua. Këshillo vetën, oj, qik. Vetën këshilloje. Vazhdo ti merru akoma me mu. Hala kam u marrë me ty, mos Po tani. merru, shumë bukur. Edhe ti, bash njëjtë me mu. Se dija që pas kam fanë se si ty. Falso, jo, ti je origjinale. Ori origjinalja, hit hit e bona. Falso, ti falso.